Berishën, ndërsa bashkimi që asesin nuk po arrin të Madan Berisha. Bukur tek Fisnik Rugova. Asis... Në anën tjetër Prince e realizon nga Shahid Davis, fantastik. E në anën tjetër edhe një asistemi diçka nga bashkëtarët, nuk e kuptuan asnjëri. E ndërsa vin pikët Prince. Mbrojtje e mirë e Berishës, niset vetë në kundërsol. E realizon Rugova. Shkon vetë dirë në fund, nuk qëllon, por shene nga plani Derek Wilson. Luan një me një vetë dirë në fund Derek Wilson. Për të i realizuar pikët e të qytetasve. Wilson vetë dirë në fund realizon. Ati pa Zekaj. Adam Berisha deri në fund. Dersa Zeqiri realizon. Fisnik Rugova do të tenton për treshe, realizon. Të cilë pavarësisht personale se qëllimshme nuk pranojnë pikë. Tjetër Ivis të i Berisha për tre është i sak Dardan Berisha. Asistem fenomenal e humbë topin Shahid Davis teksa mirë linë Berisha tek Davis realizon dhe 74 me 34. E një aksion i bukur i krye qytetit. I kuadruar tani. Sa minuta edhe për lojtarë të ri. Edhe një tjetër. Do të shohim a do të vazhdojnë me këto performanca. Bukur të minuta për të gjithë lojtarët pati sonte. Teksa vjen një tjetër treshe e me gjitha të luftojnë dy të rinjë të Sigal Prishtinë se e në anën tjetër e 20 sekunda arbësivri 5-10 pikëve i strefi nuk arin të realizuan me gjitha të merë kërcimin edhe njerë Limani dhe të gjithë realizuan për fundon deshja më i daluarit e kë Sigal